Përshëndetje nderuar miq, ja ku jemi sërish në emisionin ton Realitete Ekonomike. Duam të flasim për një ngritje të notës së vlerësimit të Agjencisë Standard & Poor's për ekonominë e Shqipërisë. Jemi në studio me zotin Albert Gajo, ish zëvendësministër i integrimit, ekspert i njohur i ekonomisë. Zoti Gajo, në raportin e saj më të fundit publikuar më 21 mars 2025, Agjencia Ndërkombëtare e Vlerësimit të Aftësisë Borxh Paguese të Shteteve dhe Kompanive të Mëdha në mbar botën, Standard & Poor's, ka përmirësuar vlerësimin afatgjat të Shqipërisë nga BB- në BB. Në gjykimin tuaj, pse kjo agjenci arriti notën Shqipërisë në më pak se një vit? Tash duhet kemi parasysh se si llogaritet ky tregues dhe çfarë tregojnë to nota. Po të nisemi nga metodologjia e vlerësimit, ka 3 kategori. Kategoria A, ku hyn disa AA, 2A, 3A, ka kategorinë me B, pra 3B, BB+, BB, BB-, dhe pastaj është kategoria C dhe me keqja është D. Pra janë 3 kategori, me A, me B dhe me C. Vetëm një kategori B, 3B, hyn në kategorinë e parë që thuhet që këto lloj shtetesh, në cilat soren shtetet, të cilat kanë 3B dhe A, rekomandimi është që aty duhet të investohet. Të investohet kryesisht në letrat me vlerë në bondet e Sarit. Gjithë kategoria B, përfshirë BB dhe BB+, edhe B- janë kategori në cilën rekomandimi Standard & Poor's e jep si junk, domethënë një letër me vlerë jo e rekomandueshme për tu bler, por spekulative, që do të thotë që vetëm investitorët që kërkojnë të marrin një lloj risku mund të investojnë në këtë lloj kategorie. Dhe ky përmirësim është brenda kategorisë junk ose spekulative, pra nuk kemi një rritje të cilësisë që të shkojë drejt investimit, ku rekomandimi të jetë investoni në këtë lloj kategorie. Sigurisht që ky është një përmirësim brenda kategorisë që flet për një trend, por jo një trend që të ketë një shkallë të lartë të vlerësimit të Shqipërisë, dhe është brenda pak a shumë kategorive që janë të vlerësuara edhe vendet e tjera të rajonit. Në 4 vitet e fundit, 2022-2025, ekonomia e Shqipërisë ka patur vlerësime në rritje si nga Standard & Poor's që dhe juve sa po e shpjeguat, ashtu edhe nga Moody's. Pse të gjitha agjensitë janë në një emërues të përbashkët për të arritur vlerësimin e ekonomisë? Siç e thash, përgjithsisht ekonomia shqiptare ka përmirësimin të aspektit makroekonomik, kryesisht në drejtim të aspektit fiskal, pra ka një konsolidim më të lartë të deficitit buxhetor, i cili ka rënë në totalin e vet në 9.60%, dhe të deficitit korrent, e cila pra në një aspekt të asaj, dhe ka një inflacion, pra në politikë monetare të moderuar, sepse inflacioni është në kontroll brenda normave në cilët ka përcaktuar Banka e Shqipërisë. Pra këto janë tregues të cilët kanë bërë që të kemi një përmirësim të lehtë të këtij treguesi, por duhet të theksojmë që brenda vlerësimeve të Standard & Poor's nuk është vetëm kjo kategori, pra politikat fiskale dhe politika monetare, që përgjithsisht kanë qenë, por edhe ka 3-4 kategori të tjera, të cilat Shqipëria akoma nuk i ka përmirësuar, që kanë të bëjnë me performancën e qeverisë, masinë e GDP-s për kapital, dhe shkallat të tjera të eficiencës së qeverisë, që do të thotë shkalla e lartë e korrupsionit, apo eficienca e përdorimit të investimeve, të cilat vlerësohen jo në nivelin e duhur që të kalojë këtë lloj kategorie. Pra për sa kohë që ne kemi sepse kur flitet për një qeverisje dhe për marrje të një borxhi nuk shikohet vetëm aspekti makroekonomik, i cili mund të rregullohet brenda një periudhe të caktuar, po tregon se sa e pëlqyeshme është qeverisja në tërësi. Dhe pra edhe kur një njeri do të marrë një borxh individual, ai shikohet çfarë moshe ka, çfarë aftësisë ka, çfarë vlerësimi ka nga pikpamja e etikës, është mashtrues nuk është mashtrues, sepse gjitha këto janë vlerësime në cilën një institucion financiar merr parasysh për një kreditor, jo thjesht një biznesplan në cilin paraqet. Pra edhe në rastin e qeverisë shikohet sa kjo qeveri është aftë për përdorimin e këtyre fondeve që do të marrin nga borxhlinë dhe çfarë performance ka në drejtim të mirëqeverisjes, të cilat sigurisht që për qeverinë shqiptare nuk janë tregues të përmirësimit. Nga 2 treguesit e përmirësuar, ulja e ndjeshme e borxhit publik apo përgjysmimi i deficitit të llogarisë korrente në 5-6 vitet e fundit. Në gjykimin tuaj, cila ka peshuar më shumë? Sigurisht treguesi fiskal ka ndikuar në këtë. Por, si që thash, në qoftë se janë 5 kategori ose 5 vlerësime, një përmirësim i tillë ka dhënë një përmirësim të lehtë të treguesit, por nuk tregon
që këto bono thesari shqiptare do të vlerësoheshin dhe do të përdoren nga gjithë investitorët, gjë që do të ndikonte pastaj në uljen e interesit, sepse kur thuhet që janë letra me vlerë spekulative, do të thotë që vetëm për investitorët të cilët kërkojnë të marrin një risk më të lartë në blerjen e këtyre bono thesarit, por me një interes më të lartë se sa ofrojnë bono thesarit në treg për vendet e cilat kanë një kategori shumë më të lartë se sa kjo e Shqipërisë, atëherë këto lloj investimesh. Por sasia në cilën e emeton Shqipëria në tregun e huaj për të shitur bonot e thesarit është e tillë që gjen gjithmonë investitorë që kërkojnë të merren këtë lloj riskish, prandaj dhe në përgjithësi bonot e shqiptarit, bonot e Shqipërisë janë të kërkuara sepse në portofolet e këtyre investitorëve kërkojnë të marrin edhe bonot thesarit që kanë relativisht interesa më të larta se interesat e tregut përgjithësisht për bonot thesarit. Në gjykimin tuaj, pse Standard & Poor's më përpara edhe Moody's kanë vlerësuar shumë rregullin buxhetor të një bilanci primar zero ose pozitiv? Bilanci primar do të thotë aftësia që ka vendi për të paguar borxhin. Pra, merret diferencat ndërmjet të ardhurave dhe shpenzimeve operative duke hequr pagesat e pagesat që bëhen për interesa. Pra, sa e aftë është me të ardhurat korrente që mbledh nga taksat e tatimet të paguajë këto lloj shpenzimesh dhe diferenca por është pozitive, ka mundësi të paguajë borxhin. Nëse diferenca ndërmjet të ardhurave që mbledh nga taksat e tatimet është më e vogël se sa shpenzimet korrente, ai duhet marrë borxh për të paguar borxhin. Pra kjo është një tregues shumë i rëndësishëm që kur të jepet ti borxh, ke mundësi që nga të ardhurat që merr minus shpenzimet korrente që bën, ke mundësi të paguash këtë lloj borxhi. Prandaj bilanci primar është një tregues i rëndësishëm dhe është përmirësuar në Shqipëri, gjë që ka ndikuar që edhe Shqipëria të ketë këtë lloj vlerësimi pozitiv në rastin e Moody's. Në analizën e vetë Standard & Poor's ka përmendur disa herë suksesin me një le të themi sektor të ri, industri të re të shërbimeve që është turizmi në Shqipëri. Dhe ka gjithashtu cilësuar se rritja e fortë e të ardhurave e eksportit të shërbimeve përmes turizmit kanë ndikuar ndjeshëm në rënien e deficitit të llogarisë korrente. Në gjykimin tuaj, kjo vlen ka qenë një nga motorët apo një nga shtysat për vlerësimin më të rritur? Sot në botë po vlerësohet gjithmonë më shumë deficiti tregtar, siç është edhe në rastin e Amerikës. Në rastin tonë gjithmonë Shqipëria ka një deficit tregtar negativ, do të thotë importet janë gjithmonë tradicionalisht kanë qenë më të larta se sa eksportet, pra ky deficit tregtar negativ është mbuluar në bilancin e pagesave, pra bilanci tregtar negativ të jetë pozitiv për shkak të remitancave deri diku dhe nga turizmi, se cili i shpenzon këto para në vend të se eksportoheshin jashtë, ai vjen dhe i konsumon këto lloj mallrash dhe shërbimesh në Shqipëri. Pra, përmirëson treguesit e llogarive korrente të Shqipërisë, të bilancit korrent dhe të bilancit pagesave. Sigurisht kjo ka dhënë edhe efektet e saj negative, siç e kemi diskutuar ndoshta edhe në rastin e tjerë, sepse ka qenë një presion shumë i madh për lekun shqiptar, i cili vazhdon të mbiçmohet, duke ndikuar deri diku në një pjesë më të madhe në eksportet shqiptare, të cilat ndjejnë presionin e një leku të mbiçmuar ose të rivlerësuar dhe që krijon të ardhura potencialisht më të ulta, sepse shpenzimet më të mëdha eksportuesit i bëjnë me lekë shqiptare, të cilat duke marrë euro me një vlerësim më të ulët se sa që kanë qenë më përpara, sigurisht të ardhurat në lekë atyre ju paksohen. Kështu që ndikon. Dhe ky ndoshta është dhe një tregues negativ, sepse një nga treguesit e Moody's është edhe instabiliteti. Instabiliteti potencialisht që lidhet me lëvizjet e kursit të këmbimit, që mund të pësojnë shok, po dhe nga një GDP relativisht e ulët që ka Shqipëria. Domethënë Shqipëria për GDP-n me frym e ka më të ulët. Pra nëse një vend ka një GDP relativisht ulët që nuk bazohet në shërbime potente eksporti, por bazohet thjesht në këto lloj shërbimesh, ai është më vulnerabël, sepse shërbimet në një mënyrë ose në një tjetër janë më vulnerabël, sepse nëse frenohet eksporti, nëse frenohen remitancat, atëherë presionet mbi GDP-n do të jenë shumë më të mëdha se sa nëse do të ishte një ekonomi e konsoliduar mbi sektorin prodhues dhe që do të kishte tregje të konsoliduara për shërbimet dhe për produktet e veta. Dhe ky është një tregues që penalizon Shqipërinë në rastin afat mesëm dhe afat gjatë, sepse është më i ekspozuar kundrejt riskjeve të ndryshme që mund të ndodhin. Zotëri Gajër, faleminderit për këtë bisedë të sot. Faleminderit juve.
Të nderuar miq, ju falenderoj që na ndoqët dhe mirupafshim takimet e ardhshme.